Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Dita e djeshme ka qenë një ditë speciale për Arkimet Lushajn. Reperi i njohur shqiptar festoi ditëlindjen e 35. Për ditën e tij të veçantë, ai bën një dhuratë fansave duke publikuar një projekt të ri muzikor, ndërsa shokët e tij u kujdesen t'i bëjnë një befasi. Reperi ka marrë një surprizë në mesnatë duke i përgatitur gjithashtu edhe një tortë gjigante, fishek zjarre dhe një shkrim nga pas, Bad Boy for Life. Stresi shfaqet shumë i emocionuar këtë 35 vjetor, duke i transmetuar këto ndjenja dhe të ndjekësit në rrjetet sociale. E po uri me Stresi,